Të nderuar shikues të Euronews Albania, përshëndetje. Mirë se erdhët në Balkan Talks. Në emisionin e sotëm do të fokusohemi tek negociatat mes Kosovës dhe Serbisë, të cilat për hir të së vërtetës janë të shumta dhe mbartin me vete problematika të thekshme. Por në këtë emision të sotëm do të fokusohemi tek një temë apo tek një realitet i veçantë, cili është qëndrimi i Shteteve të Bashkuara të Amerikës ndaj Prishtinës zyrtare dhe ndaj Beogradit zyrtar. Për ta bërë këtë bisedë, unë kam kënaqësinë që në lidhje direkte nga Washingtoni të jetë ambasador Frank Wisner, i cili ka qenë njëri prej negociatorëve më të rëndësishëm të Shteteve të Bashkuara të Amerikës për sa i përket bisedimeve mes Kosovës dhe Serbisë. Zoti Wisner, ju falenderoj shumë vërtet zotëri që gjetët kohë për të biseduar me ne. Është kënaqësi e madhe për mua që ju kam në program. Është kënaqësi të jem me ju sot. Zoti Wisner, doja ta filloja me një pyetje të drejtë për drejtë. Gati një vit pasi u pranuan në parim marrëveshja e Brukselit dhe e Ohrit nga Albin Kurti dhe Aleksandar Vučić, të arritura me ndihmën e Eskobarit, Lajçakut, por edhe shumë të tjerë, në terren thuajse nuk ka ndodhur asgjë pozitive. Si e shpjegoni ju këtë situatë politike mes këtyre dy vendeve në këtë moment gjatë këtij dialogu? Unfortunately, nothing positive has happened. Nuk mund të them që asgjë nuk ka ndodhur, për fat të keq, asgjë pozitive nuk ka ndodhur. Ëndra për të parë Ohrin të vënë në jetë nuk ka ndodhur. Ka pasur shumë zhvillime të tjera, disa prej tyre negative. Sulmi ndaj manastirit është një dhe shkëmbimi i vendimeve nëpërmjet Prishtinës dhe Beogradit janë vendime të tjera devijuese për targat dhe valutat, lloj-lloj çështjesh, por nuk ka pasur qëndrueshmëri. Kam frikë si një vëzhgues i jashtëm dhe unë nuk jam i brendshëm. Si jam pjesë e dialogut politik të Washingtonit, por nga një vëzhgim i jashtëm kemi ngecur. S'po ecim përpara dhe kjo më çon në disa përfundime. I'm not part of the Washington policy dialogue, but from an outside observer, we're stuck. We're not moving forward, and that drives me to several conclusions. Cilat janë përfundimet kryesore që ju keni arritur, zoti Wisner, duke e analizuar situatën edhe në mënyrën që sapo e prezantuat? The conclusions I've reached is that the dream of getting a progressive step-by-step set of... Përfundimet që kam arritur janë se ëndra për të arritur një proces hap pas hapi të mirëkuptimeve që do të çonin në njohjen e Serbisë për pavarësinë e Kosovës, janë një ëndër që mbetet shumë e largët. Nëse do të ndodhë ndonjëherë, do të kalojnë vite të tëra. Prandaj e vetmja mënyrë për të vazhduar janë hapat në rritje për çështje të vogla. Renditja e çështjeve si dinarët dhe eurot, tregtimet e targave, lëvizjet e njerëzve që përpiqen për një periudhë afat shkurtër sepse afat gjatë e kanë të vështirë. License plates, trade, movement of persons, trying for the short term where the long term is difficult to obtain. Zoti Wisner, në një nga intervistat tuaja të fundit, ju thatë se ka vetëm një rrugë për Kosovën, për të bashkuar forcat me aleatët, me Bashkimin Evropian dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe të vazhdohet të bëhet presion ndaj Serbisë që ajo të sillet me përgjegjësi. Por pyetja ime e drejt për drejt është, si e vlerësoni ju qëndrimin e zotit Kurti ndaj dialogut, të paktën gjatë vitit të kaluar? Well, I'm not sure I remember that exact quote on my behalf, but assume you're correct. What I meant to say then and what I would say again today is... Nuk e mbaj mend saktësisht këtë thënie timen, por supozojmë se keni të drejtë. Ajo që doja të thosha atëherë dhe atë që do të thosha përsëri sot, është se nuk shoh ndonjë rrugë të hershme drejt një zgjidhjeje të përgjithshme të kërkesës së Kosovës për pavarësi, të njohjes nga Serbia të asaj pavarësie. Nuk shoh rrugë të hershme për antarësimin e Kosovës në Kombet e Bashkuara. Në vend të kësaj argumentoj, siç e kam bërë pak minuta më parë, në vend të kësaj duhet të synojmë hapa të vegjël rritës, sepse Beogradi nuk është i përgatitur politikisht të pranojë pavarësinë e Kosovës dhe nuk ka asnjë lloj presioni, bindjeje, trysnie, nxitjeje që do ta çojë Beogradin në një pikë ku të gjithë besojmë se duhet të jetë në pranimin e sovranitetit, integritetit territorial dhe pavarësisë së Kosovës.
that we all believe it should be at, accepting the sovereignty and territorial integrity and the independence of Kosovo. Zoti Wisner, doja këndvështrimin tuaj në lidhje me problemet që kanë ndodhur kohët e fundit mes Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe kryeministrit Kurti. Dua të citoj zotin Gabriel Escobar, i cili është shprehur: "Ne jemi shumë të shqetësuar sepse qeveria e Kosovës nuk na trajton si partner, nuk punon me ne për stabilitetin rajonal dhe rrezikon dialogun ndaj të cilit ne si Shtetet të Bashkuara të Amerikës jemi plotësisht të angazhuara." Kjo është madje edhe përtej gjuhës diplomatike, apo jo? Well, I'm not going to pass judgment on Mr. Deputy Assistant Secretary Escobar's language. He had his own reasons for choosing the words he used. My words are... Nuk do të gjykoj gjuhën e zëvendës sekretarit Escobar. Ai kishte arsyet e veta për zgjedhjen e fjalëve që përdori. Fjalët e mia janë disi të ndryshme dhe kjo është pika numër 1. Shtetet e Bashkuara janë dashamirës të Kosovës. Ne kemi qenë në anën tuaj dhe miku juaj që në fillim. Kemi kërkuar pavarësinë tuaj, respektojmë integritetin tuaj territorial. Duan t'i bashkohen komunitetit të kombeve me legjitimitet të plotë dhe antarësim në organizatat ndërkombëtare. Kjo prirje thelbësore politike nga ana e Shteteve të Bashkuara nuk ka ndryshuar. Duhet të punojmë së bashku, të koordinohemi me kujdes, të mos befasojmë njëri tjetrin, të mos ndërmarrim hapa që tjetri nuk i di. Cili do qoftë qëllimi apo synimi ynë, kjo mund të krijojë një mjegulli dhe pasiguri. Duhet të jemi plotësisht transparent njëri me tjetrin nëse duam të menaxhojmë shumë çështje që ju referova më herët në vërejtjet e mia. Mistrust and uncertainty. We need to be fully transparent one with the other if we're even to manage the multiplicity of issues I referred to earlier in my remarks. Zoti Wisner, sapo përmendët sulmin terrorist që ndodhi në veri të Kosovës në shtator. 5 muaj pas asaj ngjarjeje tragjike, ne nuk kemi ende asnjë raport lidhur me ndonjë hetim të detajuar për atë që ka ndodhur dhe akoma më e rëndësishme, për të mësuar se cilët kanë qenë palët përgjegjëse që e kanë organizuar dhe menaxhuar atë në esencë. Çfarë mendoni ju për këtë situatë? What do you make of the situation? Yes, I'm distressed by it. Po, jam shqetësuar për këtë. Besoj se është përgjegjësi e qeverisë së Serbisë të përfshihet në këtë çështje dhe të nxjerrë përfundime. Ata që u angazhuan në këtë aksion kanë ikur nga veriu në Serbi dhe Serbia duhet i bëjë ata përgjegjës për veprimet që kanë bërë, që ishin në kundërshtim me sovranitetin e Kosovës. Them accountable for the actions they took, which were in violation of the sovereignty of Kosovo. Zoti Wisner, po qëndrimi që Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe perëndimi në përgjithësi po tregon ndaj Vučićit dhe Serbisë, ka shumë analist politik, por edhe politikan, që thonë se politika e paqëtimit është ajo që perëndimi po përdor ndaj Serbisë. The policy of appeasement is the one that the West is using towards Serbia. Well, they're welcome to have their opinion. I don't share that opinion. I do not regard the approach we're taking to Belgrade. Ata janë të mirëpritur të kenë mendimin e tyre, nuk e ndaj këtë mendim. Nuk e konsideroj qasjen që ne po marrim ndaj Beogradit si paqësim, një shprehje shumë e ngarkuar. Përkundrazi, ka një përpjekje nga ana e Shteteve të Bashkuara dhe miqve tanë evropian, siç e shohun, të përpiqen të gjejnë gjuhën e përbashkët mes Serbisë dhe Kosovës. Kjo nuk do të thotë se kemi një shkop magjik në duart tona që mund ta tundim për problemin dhe se Serbia do të tërhiqet, do të njohë sovranitetin e Kosovës dhe çështja do të zgjidhet. Nuk mendoj se do të ndodhë, kam dëshiruar, kam punuar për të dhe besoj në të. Besoj se është një objektiv afatgjatë, por thjesht nuk e shoh të arrihet në afat shkurtër. Ndërkohë është e rëndësishme të angazhohet Vučić dhe qeveria e tij si dhe qeveria e Kosovës për të gjetur rrugë praktike. Vetëm kështu di të vazhdoj. Thjesht nuk shoh zgjidhje gjithëpërfshirëse në horizont. Practical ways forward. That's the only way I know how to proceed. I just don't see a comprehensive solution on the horizon. Mr. Wisner, in Serbia, politically elect... Zoti Wisner, në Serbi zgjedhjet politike, rajonale dhe komunale u mbajtën në dhjetor.
misionet monitoruese të Bashkimit Evropian deklaruan se ato nuk I përmbushën standardet. Por sërish, Perëndimi e ka toleruar Vučićin. Parlamenti I ri është mbledhur dhe tani po punon për qeverinë e re. Pra, ndoshta paqëtimi tingëllon disi si fjale ashpër, por si mund ta shpjegoni ju këtë tolerancë ndaj tij? Is he delivering in anything? I'm sorry, I don't use the word tolerance either. Neither tolerance, Më vjen keq, nuk e përdor as fjalën tolerancë, as tolerancë. Zhvillimi I zgjedhjeve është kritikuar shumë në shumë qarqe. Vučić pretendon se zgjedhjet e lira, të drejta dhe bindëse nuk mbështeten nga faktet. Ky qëndrim është një qëndrim I përhapur gjerësisht në këtë vend dhe në Evropë. And that attitude is one that is widely shared in this country and in Europe. Mr. Wisner, Zoti Wisner, desha të dija këndvështrimin tuaj për një çështje që është shumë e rëndësishme për Kosovën, Asociacionin e Komunave me Shumicë Serbe. Ky është një element thelbësor që të dërguarit ndërkombëtar janë jashtëzakonisht të interesuar që të fillojë të zbatohet. Por Zoti Kurti po refuzon sepse thotë se pala tjetër nuk po jep asgjë, nuk përgjigjet. Cili është këndvështrimi juaj për këtë çështje? Perspective on it, sir. This is exactly the problem we're facing. Prime Minister Kurti is not prepared to engage on the association issue. The Serbs are not prepared. Ky është pikërisht problemi me të cilin po përballemi. Kryeministri Kurti nuk është I përgatitur të angazhohet për çështjen e asociacionit. Serbët nuk janë të përgatitur të dorëzohen në një sër pikash për të cilat ata janë përgjegjës. Prandaj kemi ngecur për disa vite që nga pavarësia e Kosovës. Kjo më çon në përfundimin fatkeq se nëse çështja pas kësaj çështjeje është pavarësia e Kosovës dhe njohja e Serbisë dhe zbatimi I plot I mirëkuptimeve që çuan në pavarësi, jemi shumë larg kësaj. Shqiptarët, pala kosovare nuk do të pranojnë një marrëveshje të ASM-s që besojnë se komprometon sovranitetin e Kosovës dhe serbët nuk janë të përgatitur për një marrëveshje për asociacionin që nuk I jep Serbisë një avantazh dhe legjitimitet të qartë brenda Kosovës. Kemi ngecur, ky është fakti fatkeq. Nuk shoh një përparim të hershëm. Arrangement for the association that doesn't give Serbia clear advantages and legitimacy within Kosovo. We're stuck. That's the unfortunate fact. I don't see an early breakthrough. Nëse do të kërkojnë këshillën tuaj të vyer, cila do të ishte ajo, Zoti Wisner? I repeat myself, unfortunately, for the third time. I'd pick low-hanging fruit and gather it. In short, what do I mean by that? E përsëris, fatkeqësisht për të tretën herë, zgjedh qëllime të lehta dhe I arri. Çfarë dua të them me këtë? Identifikoja çështjet që mund të drejtohen dhe zgjidhen, lëvizja e njerëzve, shkëmbime kulturore, mirëkuptime tregtare, gjëra që mund të bëhen realisht. Nuk kam një listë kaq praktike në xhep, por besoj se kjo është mënyra e vetme për të vazhduar. Të gjejmë gjërat ku është e mundur të arrijmë marrëveshje. Mos u mundoni të gjeni subjekte që me siguri do të provokojnë kundërshtimin e palës tjetër. Përndryshe do të ngecemi gjithkund për vitet në vijim. Zoti Wisner, me që jeni njohës dhe ekspert I nivelit më të lartë të mundshëm në lidhje me Ballkanin, doja të thoja se politikanët shqiptar në Kosovë, por jo vetëm atje, pasi kam pyetur edhe politikanë në Bosnjë-Hercegovinë, kanë shqetësimin se asociacioni nuk është gjë tjetër veç se një përsëritje e Republikës Srpska në Bosnjë. Çfarë mendoni ju për këtë fjali? A jeni ju dakord me të? Do you agree with it? Well, of course, since there is no agreement on what an association's authorities. Sigurisht, me që nuk ka marrëveshje se cila do të ishin autoritetet e një asociacioni, nuk mund të thuash se kjo do të thotë një përsëritje e sjelljes më fatkeqe të Republikës Serbe. Po përpiqemi të gjejmë një marrëveshje asociacioni. Ne jemi përpjekur, palët janë përpjekur me Shtetet e Bashkuara dhe Evropën, duke ndihmuar për të gjetur bazën e një grupi të pranueshëm marrëveshjesh, të cilat ishin parashikuar në mirëkuptimet origjinale të Ahtisarit. Do të kishte një marrëveshje sipas së cilës komunat serbe do të kishin përgjegjësi të lehta jo qeveritare
por pa përmbajtje politike. Kjo s'është arritur për fat të keq duke pasur parasysh gjendjen e nder të mosmarrveshjeve. Nuk mendoj se do të arrihet herët apo vonë. That has not been achieved. And unfortunately, given the heightened state of disagreement, I don't see it being achieved soon or early. Zoti Wisner, doja të dija perspektivën tuaj profesionale. Nëse i lem vetëm Kosovën dhe Serbinë, sigurisht nuk do të mund të shkojnë shumë larg. A mendoni ju se komuniteti ndërkombëtar, dhe këtu e kam fjalën, për Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian, duhet të bëjnë më shumë presion ndaj të dyja palëve për të realizuar? Well, you know, I'm always very reticent about the word you chose, pressure. Jam gjithmonë shumë i rezervuar për fjalët që zgjodhet, presion. Nëse të dy palët nuk duan një marrëveshje, atëherë çfarëdo presioni që i detyron ato në një marrëveshje s'do të mbijetojë. Do të ketë arsye të reja për mosmarrëveshje. Duhet të ketë një mirëkuptim nëpërmjet dy palëve që është reciprokisht i pranueshëm, edhe nëse secila palë nuk merr rezultatin e plotë që kërkon. Pra presioni për mua fjala më e përshtatshme është bindje. Diplomaci dhe përpjekja për të gjetur gjuhën e përbashkët për çështjet ku mund të arrihet marrëveshja dhe shtyrja atyre problemeve që janë shumë të vështira për t'u zgjidhur tani, duke pasur parasysh qëndrimet e palëve përkatëse. And putting off those problems that are too hard to settle now given the attitudes of the respective parties. Zoti Wisner, unë e kam ndjekur këtë dialog në çdo milimetër të tij gjatë 3 viteve të fundit. Thjesht doja të ndaja me ju një vëzhgim disi personal. Shtetet e Bashkuara të Amerikës në fillim nënvizonin se njohja reciproke është qëllimi dhe objektivi final i dialogut, ndërsa duket tani se ky tok fjalësh është hequr nga fjalori i emisarëve dhe i politikanëve kryesor në Washington. Çfarë ka ndryshuar? Apo më saktë, a jeni dakord me këtë këndvështrim? Or do you share this perspective? No, I believe that the end game must be Serbia's recognition of Kosovo's independence. Jo, unë besoj se fundi i lojës duhet të jetë njohja nga Serbia e pavarësisë së Kosovës, sovranitetit të saj, integritetit të saj territorial dhe antarësimi i plot në organizatat ndërkombëtare. Derisa kjo të ndodh, problemi i Kosovës nuk mund të ketë zgjidhje. Nuk mund të ndërmerren hapat e nevojshëm për të krijuar një Ballkan perëndimor të lirë, produktiv dhe i drejtuar në rrugën drejt antarësimit transatlantik dhe evropian. Pra, mund t'ju sugjeroj çfarëdo fjalë që zgjedhim sot ose zgjedhim nesër, ato qëndrime përshkruajnë objektivat amerikan. Ato ishin të vërteta në të kaluarën dhe janë të vërteta sot. Tomorrow, those attitudes describe American objectives. They were true in the past and they're true today. Zoti Wisner, doja t'ju pyesja ndoshta një pyetje me nëse. Gazetarët i kanë shumë qef, por përgjigjen e keni ju. Ka shumë shqetësime në rajon për arsye të drejta dhe të zhdrejta, lidhur me faktin se çfarë mendoni se do të ndodh me këtë dialog nëse në Shtetet e Bashkuara të Amerikës në muajin nëntor do të ketë një pronar të ri në shtëpinë e bardhë. Pra, nëse presidenti Donald Trump rikthehet sërish si presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës. A mendoni ju se do të ketë ndryshime në politikën e jashtme të Shteteve të Bashkuara të Amerikës ndaj Kosovës në veçanti? The election outcome, it would strike me that this is going to be a very hard-fought contest, and there's no one who can give you a clear answer as to what the outcome will be. I know where my attitude. Nuk mund të parashikoj rezultatin e zgjedhjeve. E kuptoj se kjo do të jetë një garë shumë e vështirë dhe nuk ka njeri që mund t'ju jap një përgjigje të qartë se cili do të jetë rezultati. Unë e di qëndrimin tim, preferenca ime nuk ka ndonjë rëndësi. Jam i shqetësuar nga pozicioni i marrë nga administrata Trump, dukej se nënkuptonte një interes për rregullime territoriale. Nënkuptonte një zgjidhje jo të bazuar në parimet thelbësore të politikës amerikane që përshkrova. Prandaj, kisha rezerva të mëdha, por nëse do të zgjidhej administrata Trump, nuk ka ndodhur. Nëse do të kthehej në detyrë administrata Trump, a do të ndiqte të njëjtin udhëzues? Nuk do ta parashikoj këtë. Sigurisht që nuk e dua atë rezultat dhe nuk besoj se do të sjellë një zgjidhje në rajon.
Besoj se do t'ishte një recetë për tensione dhe mosmarrveshje të mëtejshme dhe një hap larg nga qëllimi afatgjatë i një Ballkani perëndimor, që është një antar i plotë i komunitetit perëndimor, komunitetit evropian, NATO-s, komunitetit të sigurisë. Besoj se do ta dëmtonte atë vizion, i cili besoj se është në interesat e të gjithëve tanë. That is a full member of the Western community, European community, NATO, the security community. I believe it would compromise that vision, which I believe is in all of our interests. Zoti Wisner, doja të dija këndvështrimin tuaj për një element tjetër të rëndësishëm të kësaj bisede. Kur presidenti Vučić mbajti fjalimin e fitores në dhjetor, nga selia e partisë së tij progresive, në krahun e majt ishte Milorad Dodik, lideri i serbëve të Bosnjës, i sankcionuar nga Shtetet e Bashkuara, Britania e Madhe dhe vende të tjera. Ndërkaq, në krahun tjetër të tij ishte Andrija Mandić, një nga liderët e serbëve që jetojnë në Malin e Zi. Të gjithë politikanët kryesor të Ballkanit dhe analistë politik të shumt nënvizojnë mesazhin se bota serbe është e gjallë dhe është në epiqendër të politikës së jashtme dhe të brendshme të presidentit Vučić. A jeni ju dakord me këtë këndvështrim? I think the picture you just painted is exactly the same picture I saw. It gives me every... Mendoj se pamja që sapo paraqitet është saktësisht e njëjta që pash edhe unë, më jep çdo arsye për t'u shqetësuar nga ambicjet e qeverisë në Beograd. Bota serbe nuk është një rezultat i qëndrueshëm për rajonin, do t'ishte një pararojë e mosmarrveshjeve të vazhdueshme. Ne kemi nevojë për një rezultat shumë të ndryshëm në të cilin respektohet sovraniteti i çdo shteti, përfshirë edhe Kosovën, respektohet integriteti territorial i çdo shteti, përfshirë edhe Serbinë. Jo një botë serbe që shkel gjeografin apo shkel kufijtë e kombeve ekzistuese të Ballkanit perëndimor. The geographic or violates the borders of the existing Western Balkan nations. Zoti Wisner, çfarë mendoni ju për politikën që Aleksandar Vučić po zbaton ndaj Rusisë dhe agresionit që po bën Rusia, luftën pra që po bën Rusia kundër shtetit sovran të Ukrainës? The war that Russia is waging against the sovereign state country of Ukraine. Well, I think you can imagine that I am deeply Mendoj se mund ta imagjinoni se jam thellësisht i shqetësuar nga veprimet e Rusisë që janë shkelje të parimeve themelore të së drejtës ndërkombëtare, të mirëkuptimeve të sigurisë midis shteteve të dalë nga lufta e dytë botërore. Është kërcënimi i drejtë për drejtë për paqen dhe për këtë arsye kombet e Evropës perëndimore dhe Shtetet e Bashkuara në veçanti kanë mbajtur një qëndrim të fortë në mbështetje të Ukrainës, një qëndrim të drejtë në mbështetje të Ukrainës. Kjo mbështetje, pavarësisht debateve në Kongresin e Shteteve të Bashkuara, është e sigurt që do të vazhdojë dhe duhet. Është politika e duhur që duhet të ndjekin Shtetet e Bashkuara dhe miqtë tanë evropian. For the United States and our European friends to pursue. Zoti Wisner, doja të këmbgulja se Serbia nuk e ka sankcionuar Rusin, i vetmi vend në Europë që nuk e ka sankcionuar Rusin dhe refuzon ta bëj, edhe pse politika e saj e jashtme duhet të jetë në përputhje me atë të Bashkimit Evropian, sepse siç deklarohet në Beograd, qëllimi strategjik i Serbisë është antarësimi në Bashkimin Evropian. Nganjëherë kjo duket shumë qesharake. I can understand your concern. Mund ta kuptoj shqetësimin tuaj. S'jam i sigurt që Serbia është e vetme, nuk jam i sigurt se Budapesti nuk ka ndjenja të përzierë në lidhje me luftën dhe krizën në Ukrainë, në përplasjen midis shumicës dërmuese të vendeve të Evropës perëndimore, Shteteve të Bashkuara nga njëra anë me Ukrainën dhe Rusinë nga ana tjetër. With Ukraine and Russia on the other. Mr. Wisner, now regarding... Zoti Wisner, tani në lidhje me situatën e re gjeopolitike pas agresionit të Rusisë në Ukrainë, a mendoni se Bashkimi Evropian, por edhe Shtetet e Bashkuara duhet të jenë më kërkues ndaj qeverisë serbe për të dhënë më shumë në lidhje me këtë situatë? Shumë analistë politik po nënvizojnë mesazhin se aleati i Rusisë në Ballkan është Serbia dhe Republika Srpska dhe ata po luajnë lojën e tyre në këtë rajon. Ally in the Balkans is Serbia and Republika Srpska, and they are playing its game in this region.
The analysts are welcome to their opinions. There's much to support. Analistët janë të mirëpritur të shprehin mendimet e tyre, ka shumë arsye për të mbështetur pretendimin e tyre. Pikpamja ime është paksa e ndryshme dhe kjo është që kemi një lojë të gjatë për të luajtur. Serbia po vepron sipas interesave të veta, po përpiqet të nxjerrë avantazhe për vete. Ato nuk janë në interes të Shteteve të Bashkuara apo shumicës së kombeve perëndimore. Dyshoja se do të kishte pasoja në aspektin e ndonjë ambicieje që kanë serbët për të bashkuar me gjithë zemër në institucionet ekonomike të Evropës perëndimore, pa menduar institucionet e sigurisë Atlantikut të Veriut. Economic institutions of Western Europe, not to mention the security institutions of the North Atlantic. Zoti Wisner, faleminderit shumë vërtet zotëri për kohën tuaj dhe pikpamjet që ndat me shikuesit e Euronews Albania. Ju jam tejet mirënjohës. Faleminderit. Faleminderit ju. Faleminderit. Të nderuar shikues të Euronews Albania, ky ishte Balkan Talks për ditën e sotme. Deri në takimin ton të radhës, nga unë Franco Egro, faleminderit për vëmendjen dhe miru takofshim.